Huliganizmin mbetet një prej problemeve kryesor në futbollin modern. Skena dhune u regjistruan në Eugendorf të Austrisë. Tifozët ultras nga Anglia të Lidzit u përleshën me mbështetësit gjerman të Eintracht Frankfurtit pas mbylljes së miqësore së fituar 2-1 nga këta të fundit. Sherri nisi me njëherë pas fëshëllimës së gjyqtarit të ndeshjes. Grupimet e dy tifozërive zbritën në fush duke i dhënë jetë përleshjeve të dhunshme. Si pas një tifozit të Lidzit, dhuna erdi si rjedhoj një tentative nga tifozët e Eintrachtit për të larguar një flamur të ekipit anglez. Mediat britanike raportonin se numri i tifozve gjerman ishte të paktën 100 dhe pjesa më e madhe mbanin të veshura kostume për alpinizëm. Përleshja u zhvendos edhe jashtë fushës së lojës në qendrën e qytetës austriake që ndodhet vetëm pa kilometra larg Salzburgut. Pas ngjarjes, forcat e policisë arrestuan 20 huligan, ndërsa për shkak të përplasjes së dhunshme, dy persona përfunduan në spital për të marrë ndihmën e shpejtë.